Krejt çka kom e kom prej nonës. Nuk ka si ngrohtësia nonës. Nona mund me të rreh, edhe tani mas 20 minuta me të kap me të mbajt qëtu, ja fal krejt sekondat e jetës ja fal. Dhe me thonë se është ajo spjegohet edhe me shkencë, është që ajo lidhja që kur nuk shkputet. Se të ka majtë nën mujnë në bark, ka jep diçka që kur s'ka me të dhonë jeta, s'ka me pas saktësin e barkut nonës jeta, me ta dhonë dritën, ujin, frymën, mos me të pa kërkush, e ki veç një shpitare që ti, ajo është shumë do, e përshkrove. Shumë do me thonë, edhe e nuk shkputet, është kot. Tek mama shumë njerëz thonë edhe kur rrëzohen, kur ka për nuk thonë, o non, o non edhe o zot, tutën e kanë kur thonë o zot kur murmuron, o non kur vrohat. Dhe se këto është një lidhje mes njeriut zotit e nonës, që është lidhje e pashkë.